Report TV siguron dy kontrata firmosur nga Ministria e Bujqësisë në vitin 2016, të cilat i japin në përdorim tokë shtetërore Bashkim Balilajt, vëllai të shumë kërkuarit nga drejtësia Klement Balili. Gjithçka nis nga një vendim i Këshillit të Ministrave me numër 1103, datë 28/12/2015 për kalimin në përgjegjësi administrimi nga Ministria e Arsimit dhe Sportit tek Ministria e Bujqësisë, Zhvillimit Rural dhe Administrimit të Ujërave të Sipërfaqes së Tokës Bujqësore, 21.4 hektar, zona kadastrale 1323. Fshati Buronj, Delvin. Ky vendim është përkthyer nga Ministria e Bujqësisë në një kontratë prodhënie me qira të tokës bujqësore në pronësi të shtetit që mban datën 25/2016. Bëhet fjalë për 21.4 hektar tokë në fshatin Buronj, të cilat e jep me qira për 90 vjet. Qiramarrësi është shoqëria Balili KSHPK me përfaqësues Bashkim Balilin, i cili është vëllai i të shumë kërkuarit Klement Balili. Kjo kontratë është lidhur në kulmin e debateve politike se kush e mbronte Balilin nga mosarrestimi. Dy muaj më vonë, pas nënshkrimit të kontratës së parë, Ministria e Bujqësisë firmos për një kontratë të dytë, edhe kjo e disponuar nga Report TV. Kontrata mban datën 6/7/2016 dhe është lidhur me kompaninë Alb Universal 95 për dhënie toke shtetërore, 90.466 hektar në fshatin Piskov në Përmet. Edhe kjo kontratë është lëshuar për 90 vjet dhe si qiramarrës mban firmën e Xhesiana Ballacit. Nëse shikojmë deklarimin në Qendrën Kombëtare të Biznesit, kompania Alb Universal 95 është krijuar nga 21-vjeçari Albin Balili, djali i Bashkim Balilit, në nënshkruesi kontratës së parë. Por disa muaj pas krijimit të kësaj kompanie, Albin Balili në 22/2016 ja kalon 100% të aksioneve Xhesiana Ballacit, tashmë ortake vetë me kësaj kompanie me 100% të aksioneve. Për të dy kontratat, Ministria e Bujqësisë thotë se këto dy kompanie janë shpallur fituese të një konkursi, por deputeti Erion Braçi i seancës parlamentare u shpreh se këto dy toka janë shpërndarë vetëm për qëllime partijake dhe elektorale. Është lidhur me shoqërinë Alb Universal 90.